Shqipëria është një histori suksesi në rajon, kështu deklaroi shefja e politikës së jashtme dhe sigurisë në Bashkimin Evropian Federica Mogherini gjatë një takimi me ministrin e jashtëm Ditmir Bushati. Mogherini theksoi se Shqipëria duhet vijojë rrugën e reformave që kanë nisur. Albanian Foreign Minister but most of all the friends. Ky takim ishte një shans i rëndësishëm për të diskutuar mbi marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe BE-s dhe për hapat e moteshme pozitive që do të ndjekim në të ardhmen. E kam thënë gjithmonë që Ballkani Perëndimor si rajon do të jetë një prioritet për mua, pasi është rajoni ku me pak punë konstante nga ana e BE-s mund të bëj shumë diferencë për banorët e këtij rajoni, por dhe për vetë Bashkimin Evropian. Dhe Shqipëria është një histori suksesi në këtë rajon. Kemi nevojë të vijojmë në këtë rrugë jo vetëm për BE-n, për Shqipërinë dhe shqiptarët, por për të gjithë rajonin. Roli që Shqipëria mund të luajë në rajon është thelbësor dhe këtë e di unë, e dini ju, dhe mendoj se kemi nevojë të vijojmë në këtë rrugë jo vetëm për integrimin evropian, por dhe për integrimin rajonal. Shqipëria do të vijojë në këtë rrugë reformash dhe ndryshimesh, si brenda Shqipërisë ashtu edhe në rajon. Ministri i Punëve të Jashtme Ditmir Bushati u shpreh se gjatë takimit diskutuan mbi mënyrat që Bashkimi Evropian mund të ndihmojë në ndërtimin e institucioneve shtetërore në Shqipëri dhe rajon, për të kontribuar në një proces integrimi eficient dhe dinamik. Diskutuam mbi nevojën për ndihmën që ka Ballkani Perëndimor nga Bashkimi Evropian për të transformuar rajonin e Ballkanit si politikisht, por po ashtu edhe ekonomikisht dhe në anën e sigurisë. Qartësia gjeopolitike është çelësi, nëse duam të ndërtojmë një shtet me qëllim të përbashkët dhe vlera të përbashkëta në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Ashtu siç përfaqësuesia e lartë e di, Shqipëria është krenare me arritjet e saj në rreshtim në plot në koalicionin kundër terrorizmit dhe ne do të vijojmë në këtë rrugë e po ashtu edhe të avancojmë në procesin e demokratizimit dhe transformimit të rajonit.